Pas humbjes së koalicionit bashkëfitojmë në zgjedhjet e pjesëshme të Rogozhinës, kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta është takuar me ish-kryeministrin Sali Berisha. Në prononcimin për mediat, Meta shmangu komentet për çështjen e zgjedhjeve duke thënë se me Berishën diskutuan për aksionin e përbashkët opozitar, fokusuar tek denoncimi i aferës së inceneratorëve. Paratë e qytetarëve digjen lum nga korrupsioni i cili ka si garant kryesor edhe kreun e aferës së djegësve që është vetë kryeministri, sepse edhe zoti Ahmetaj tashmë i aratisur, numri 2 i qeverisë, e bëri të qartë se për këtë aferë ai nuk ishte aq i zoti sa ta çonte përpara, se kishte atë fuqi, të cilën të gjithë e dinë se kush e ka. Ai ka ai që garanton vazhdimin e aferës. Meta tha se aksioni opozitar do të përmbaj edhe protestat, por nuk dha një kohë për nisjen e tyre. Padyshim që edhe rruga e protestave është një rrugë e domosdoshme, ku e gjithë shoqëria do të shpreh edhe ndjeshmërinë e saj për këtë situatë kaq dramatike të korrupsionit edhe të kapjes së shtetit. Faleminderit, faleminderit, faleminderit.